juaj është përfshirë në ngjarjen e Gjerbësit. Çfarë keni për të thënë dhe pse jeni drejtuar sot në Fier? Unë jam drejtuar në Fier për djalin I lutem shtetit të ma masa më të renda ose ta bie në Gjerbës të Madha Kastrës ta pushkatojnë me dorë time. Djali juaj është autori I ngjarjes, ka marrë pjesë në këtë ngjarje çfarë di? Nuk di gjë. Kaq. Nuk dini asgjë. Asgjë. Djali ku ka qenë në ditën e 5 janarit kur ka ndodhur ngjarja? Makina shtëpi ka qenë. Çuni që në gjumë, po se qyshe shpuna unë gjithu e di, nuk di gjenë. A ka dalë nga shtëpia pas dite vonë? Nuk e di, nuk e di. Dini që shoqëroje me dy personat e tjerë të përfshirë në ngjarje? Jo. Çfarë ka ndodhur ditën që policia ka ardhur në shtëpi? Meri shtëpi policia, ka arru në orë 4. Ne ishim gjumë, edhe hapa portën unë, jemi policia. Edhe më tha mua, ku e ke djalin? Po. I thash unë, nuk e di. Si shpo e flastu, I thash edhe ati. Po. Gjej djalin, tha. Shiko, thash unë, këtu brenda shtëpi. Gjej e mere, se unë nuk di gje. Kam shtëpite një kushriri banon në Greqi. Quni kishë vajtë vandeja, të fletur. Edhe vanë atje, quni po flinë dhe vanë e kapën e djenë gjumë, e morën me maqinë, ikë. Kaq. Ju keni arritur të flisni me djalin gjatë pas 5 janari deri në ditën që është arrestuar? Ka treguar diçka, ka thënë diçka? Më ishte si tërbuar. Çfar? Më ishte kështu si çik si shikues, më shumë nuk më hante bukë në rregull, më ikte shpeshherë. Ku vetë e visit, thoshe, unë jam mamaja e visit, dua dënimi më të rend, e ta qoni, e ta malasin e bezin, e ta digni. Unë jam mamaja, se ajo grua nuk ka fajse, e shumë e mira, shumë e ndeshme. E kam motër, e kam shpirt. Ju e keni njohë, dritë? Ua, qatë? Jam 65 vjeqë unë, e kemi njohë shumë mirë. E kam për vitri, kam dhenë urimin, gëzër, pjesta, i thash, Me ke shkove isha në vetën, ta të ditash, as burin, as qoj ke në Greqi, ka shumë. I lutem I shtetit, ta bjerë në gjepës Madha Kastrës, ta vras vetë. Nuk e duat djali, ku ka bera dhe veprin me. Unë jam, ta pushkatoni në vend. Djali kishte gjithë të shtonë, e shtonë në këse ishe shtonë, më ikhte, më vinte, shpesherë, ka marrë dhe vajzë në telefon, i thash, ki që jama, se që ka visin në përqenë. E se ashtu bena, I thaj. Nuk ka marrë këtë keqe, vetëm një dy ditë kishte, si I prekur, si I hutuar. Me se merë I djali? Djali ishte nga që, në datë në 10 e edhi, por në ndër edhe poshtë të posta gjerë. Kishte shoqëri me dy personat e tjerë, Jusin Nani? Jo, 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 Luisin, ishte në Greqi Luisi. Ata të se një fare. Ata se një Si ka patu mardhenjet të familje, familje Luisit me familje në... Shumë mirë. Ata e din vetë, ato dini, ata janë të mirë, për ne janë shumë, shumë të mirë. Janë njës lartë, janë të mirë. Juve ishit në shtëpi kur vizit djali me automjet? Ne në kemë qenë gjumë, së kemë pa gjerë se kemë qenë gjumë. Në kemë pa gjerë, se ka qenë e së mu janë që ke së muru. Se më qojnë spita se jam e të sionë. Se flinë dhe andhija I më. Jeni përbalë fakti që djali juaj është indaluar dhe I dyshuar se një nga autorët e kësaj vrasje. A keni gjetur avokat, do t'a përfaqësoni në gjykatë, do t'a mbështesni djalin? Jo, djalin e mbështesim asnjë. Djalin e mbështes me plumpun, kok. Asnjë gjë tjetër. Po pasi zeun, as avokat, asnjë gjë. Lodhur e kputëve ata dy. Unë dua të pushkatohet në gjerë. Jo, sa. Në gjerë të Madha Kastrës. Mua të më bën të të djalin se nuk e dua. Shpirti nenës. Mua nenës ti ja rafar, pastaj asaja. Dhe çuçi kemi rritur. Me lakra. Kemi punuar e parë me te. Kemi punuar në artë të dyja bashkë. Jemi këputur, duar të bret. Dhe ma be djali këte mua unë, nuk e dua. Ngri. I lutem qeveris, ma bjen atje të avras me dorën time. Se nuk më vjen keq. Jo, jo, s'fare. Kaq. Be do të komjen dhe unë. 4 quna kam 3, ta din të gjithë. Edhe mua... Unë kam 4 quna, 3 vajza. Në shti, kam 6 fëmijë, nuk kam 7. Të shtatin të pushkatoj. Po, në të bëhë hasha nuk e dua. Ja, të vina shi këtu. Nam dy fekun, po se vrava, do djetë burë pandejë. Beprin që ka betë ka rëndë që ka bera i. Ti ka jo nenë, në lodhur e këputu. E, nenë që rinë të putësej. Që të dhështë djali ti ma ja punë. Këtu vej vëlla. E dhe a im ka borë që kokën. Mua, unë do vete, ja të kini ju e këtu gazetartë.
Unë do iki gjiktena si do shkojnë gjerdës. Do vete ti thema atia që unë ka marrë për të vrarë. Vra mua atia dhe mbyllet që punë, apo jo? Se po vra mua i, mbyllet e sa i... Nuk e di, nuk... Kaq. A që jam berë unë që të vras mua i edhe... Qoni nuk më ka patë rrugë të keqe, vetë një 5 ditë më të shkaloj fare. Lufet 5 ditë gjë? Një dytë me makinë. Edhe i thash se qa ka qoni janë si janë. Unë i kam bërë shkok në atje dhe më vras mua i edhe. Edhe aty kam shënëre në ndryshim. Kupton, asë i gjithë të keri ashe, nuk një asë, tjertë nuk një asë. A keni frikë se mund të këtë në një hakë marrë nga